Redh 600.000 euro i ka paguar fondi sigurimeve të detyrueshme shëndetësore koncesionari të hemodializës për shërbime të pakryera. Ky është rezultati një auditimi të kryer nga kontroli lartë i shtetit për vitin 2021 në këtë institucion, i cili ka pasur në fokus këtë kontrat 10 vjeqara miratuar nga qeveria në vitin 2016. Nga auditimi ka rezultuar se nuk është realizuar numëri seancave të dializës si pas projekcionit mujor, kryesisht në qëndrët e dializës Shkodër e Vlorë, dhe për disa muaj në atë të lejshës, për arsyet të numërit më të ullët të pacientëve se sa projekcioni. Kjo ka siel si pasoj efekt financiar nga faturimet për shërbimet të pakryra për seancat e dializës në vlerën e 600.000 eurove, dërsa në qëndër në Elbasanit ka të i kalim të numërit të trajtimeve të përcaktuara në kontrat, dhe kjo logaritet të ketë një vlerë rrëth 150.000 euro. Numëri seancave të dializës të ofruar nga koncesionari nga të dhënat e vendosra në dispozicion të këllëshës, është 6.719 seansa. Janë 6.228 seansa dializet të paralizuara, por të paguara në 500 sjendrë dializës në vënd. Kontrolli lartë i shtetit e rekomandon fondit të komunikoj me Ministrinë në shëndecis për planifikimin e saktë të numëj të pacientëve, me qëllim që të mos kryon diferenca për faturimet në shërbimet e kryera. Gjithashtu, këllëshë rekomandon të negociot kontrata me kompaninë në mënyrë që të baguat vetëm puna e kryer. Koncesioni e modializës është një kontratë rreth 80 milion euro për një periud 10 vjeqare.